Partia Demokratike ka akuzuar kompaninë Sinan Idrizit që u krijua me një fond qesharak vetëm 9 ditë para vendimit të firmosur nga Edi Rama që e bëri Idrizin pronar të një biznesi të përbashkët me qeverinë, siç është biznesi multimilioner i kompanisë ajrore Air Albania. E vërteta është se kompania e Sinan Idrizit u krijua me një fond qesharak vetëm 9 ditë para vendimit të firmosur nga Edi Rama, që e bëri Sinan Idrizin pronar në një biznes të përbashkët me qeverinë, ashtu siç është biznesi multimilioner i kompanisë ajrore Albania Air Albania. Po, përpara se t'ja marrë borx emrin Sinan Idrizit, për të kërcënuar me gjuhë banale opozitën, Edi Rama duhet t'u shpjegojë shqiptarëve. Kush është Sinan Idrizi? Si vendosi ky të bëj biznes me Idrizin? Me çfarë është marrë në të shkuarën Idrizi dhe prej nga burojnë paratë e tij?